Falënderi. Shumë prej nesh pëlqejnë të gjejnë mënyra për t'i bërë gjërat më të lehta për veten dhe më të vështira për të tjerët. Ne kënaqemi kur gjejmë justifikime për shkak se nuk kemi përmbushur detyrat dhe përgjegjësitë që na janë kërkuar. Ndërsa kur bëhet fjalë për të tjerët që nuk i kanë përmbushur detyrimet e tyre siç duhet, menjëherë nisim të gjykojmë dhe të përflasim ata. Kjo tendencë që është aq sa përgjithësuese, aq edhe vështirë për shumë prej nesh të rezistojmë, është diametralisht e kundërta e mënyrës së jetës për të cilën Zoti Jezu Krisht na ka thirrur dhe ftuar. Shën Pavli u shkruan të krishterëve në Rom se te Perëndia nuk ka anësi. Ai na mëson se nuk janë ata që njohin kërkesat e Perëndisë që i pëlqejnë atij, por ata që realisht i zbatojnë ato. Ndaj bashkon pas vetë judenjë, të cilët mendoni se prejardhja dhe trashëgimia e tyre i bënda ata të ishin superior ndaj popujve pagan, apostulli i kombeve u tregon se të gjithë njerëzit kanë ligjin e Perëndisë të shkruar në zemrat e tyre. Ai sa Perëndia do t'i gjykojë ata në bazë të bindjes së tyre ndaj ligjit të tij që u është bërë i njohur nëpërmjet ndërgjegjes së tyre. Sepse jo ata që dëgjojnë ligjin janë të drejtë përpara Perëndisë, por ata që e zbatojnë ligjin do të shfaqsohen. Shën Pavli sfidon fuqishëm krenarinë e gjithkujt që mendon se vetëm njohja e atyre ligjeve që kërkon Perëndia e justifikon dikë të përçmojë vllajin e tij. Le të kujtojmë gjithashtu se në parabolinë e gjyqit të fundit, Zoti Krisht mirëpriti në mbretërinë e tij ata që kujdesen për atë, kur ata u kujdesen për të varfrit dhe ata që ishin në nevojë. Ndonë se ata që i bënë këto vepra të mira, absolutisht nuk ishin asnjë ide që po i shërbenin ati. Çështja shtrohet se nuk mjafton se sa njohje ka dikush rreth Perëndisë, por se sa të vetëdijshëm janë ata në jetesën e tyre me besnikëri ndaj së vërtetës së Perëndisë, që ata përqafuan me vullnet të lirë. Zoti Krisht na mëson se ati që i është dhënë shumë, shumë do t'i kërkohet. Edhe ati që janë besuar shumë, më tepër do t'i kërkohet. Që do të thotë se sa më qartë është njohja jonë për atë se çfarë kërkon Perëndia prej nesh, aq më të përgjegjshëm do të jemi. Edhe tundimi për të harxhuar kohën tonë duke vlerësuar të tjerët apo duke kërkuar shfaqsim për veten tonë është një tundim që ne duhet t'i rezistojmë. Në leximin e Ungjillit të sotëm, Zoti Jezu Krisht bën një kërkesë të drejtë për drejt dhe thellësisht të qartë për Petron, Andrean, Jakobin dhe Joanin. Më ndiqni dhe unë do t'ju bëj peshkatar njerëzish. Ata lanë menjëherë profesionin e peshkimit dhe familjet e tyre për të ndjekur pas Krishtin, i cili shkonte në përgjithë Galilen, duke mësuar në sinagogat e tyre, duke predikuar ungjillin e mbretërisë dhe duke shëruar çdo sëmundje dhe çdo lëngat në popull. Ashtu siç na tregohet në Ungjill, dishepujt nuk e kuptonin plotësisht se kush ishte në të vërtetë Jesui deri mas ngjalljes së tij. Ata nuk kishin një kuptim të plot të identitetit, mësimit dhe misionit të tij përgjatë 3 viteve që ata i shkuan pas. Padyshim që Zoti i tërdashur nuk i ndëshkoi dhe as i qortoi për konfuzionin dhe dobësinë e tyre shpirtërore. Ai as nuk i braktisi dhe as nuk i përzuri. Shënjo Angujarti na thotë se pikërisht përgjatë këtyre viteve, kur ata pushtoheshin shpeshherë nga hije, dyshimi dhe pasigurie, ata u përgatitën për të pranuar plotësinë e së vërtetës së ngjalljes së tij me përulësi, gëzim dhe mirënjohje. Këta dishepujt e parë nuk ishin ndonjë njohje apo kuptim të përsosur kur Zoti Krisht i fton, por ata reaguan me përgjegjshmëri ndaj ftesës. Më ndiqni dhe unë do t'ju bëj peshkatar njerëzish. Duke ju bindur atij udhëzimi, ata nisën udhëtimin që do t'i drejtonte ata të bëheshin kolonat e trupit të kishës dhe martirë që dhanë dëshmin fundamentale për Zotin e tyre. Përgjatë gjithë qëndrimit të tyre me Krishtin, atyre ju dha shumë, edhe shumë u kërkua prej tyre. Kjo pjesë e ungjillit ka shumë gjëra për ta mësuar,
ne kemi veshur me atë në momentin e pagëzimit të shenjtë. Sa u pagëzuat më Krishtin u veshët, aleluja. Ne që umbushëm me shpirtin e shenjtë në misterin e mirosjes, që ushqemi me trupin dhe gjakun e tij në misterin e Eukaristisë hynore. Në mënyrë mistike ne marrim pjesë në banketin qellor në çdo kremtim të liturgjisë hynore. Ai, Zoti, si Perëndi njëri, na ka bërë pjesëmarrës në jetën hynore me anë të hirit. Ne jemi gjymtyrë të një trupi me të gjitha ata nga çdo brez që u bën shembuj të ndritshëm të shenjtërisë. Ai na ka pajisur me gjithçka na nevojitet për të ndjekur pas udhën e tyre për në mbretërinë e qieve nëpërmjet kishës së shenjtë. Sa tragjike mund të jetë për ne të mendojmë se këto bekime të pamerituara janë në një farë mënyre shenja të veçanta për gjithë secilin prej nesh që Perëndia na i shfaq si krijesat e tij më të dashura, nëse ne i dëgjojmë por nuk i përgjigjemi thirrjes dhe ftesës së tij të përditshme. Nxënësit e parë, jo vetëm që dëgjuan ato fjalë, por edhe ju përgjigjen pozitivisht ftesës së Zotit, dhe ata u bën shenjtor të mëdhenj, apostujt e Zotit ton Jesu Krisht. Është e vërtet se Perëndia thret dhe pajis individ të veçant për të përmbushur shërbesa të veçanta, por pa pik dyshimi, si pas mësimit të kishës sonë të shenjt, a i nafton të gjithve të përqafojmë jetën e re që a i i dhuroj botës. Mësimi kishës ortodokse është se Perëndia nuk dëshiron të shpëtojnë disa dhe jo të tjerët, ashtu si na mëson apostull Pavli në letrën e parë që u dërgon Timotheut. Perëndia, thot ai, dëshiron që të gjithë njerëzit të shpëtohen dhe të vinë te njohja e së vërtetës. Në Perëndin që ne besojmë, të dashur vëllezër dhe motra, nuk ka anësi. Varet nga ne të gjithë se sa me besnikëri përgjigjemi ndaj plotësisë së vërtetës së Perëndisë që ne kemi marrë në kishë. Në fund të ditës, askush tjetër nuk mund ta bëj këtë për ne. Edhe ashtu si me çdo përpjekje në jetë, është mirë të nisim me çështjet që janë të dukshme, siç është për shembull lutja. Për të dëgjuar dhe bindur ftesës së Zotit, ne duhet të hapim zemrat tona, duke ofruar gjithë përqendrimin ton tek ai në heshtje dhe në qetësi. Kur mendja shpërqendrohet gjatë lutjes, ne duhet të fokusojmë vëmendjen ton tek Perëndia, duke mos u kushtuar vëmendje mendimeve që na shpërqendrojnë. Sa më e thellë të jetë lidhja jonë shpirtërore me Zotin në lutjen e përditshme, aq më të kthjellët dhe të qartë do të jemi për të dalluar vullnetin e tij në jetën tona. Duke qenë se dhënia mbas dëshirës egoiste sfidon besnikrinë tonë në shumë mënyra, ne kemi nevojë të praktikojmë format e kreshmimit dhe të vetmohimit mbi një bazë të rregullt. Fuqia që do të marrim nga refuzimi për të plotësuar çdo dëshirë për kënaqësi do të na ndihmojë të largohemi nga çdo mëkat, duke përfshirë shfaqësimet që i përdorim për të racionalizuar shërbimin ndaj vetes në vend të Zotit dhe të afrohemi tan, nëpërmjet të cilve ne takojmë Zotin. Ashtu si shkruan Shën Jakobi, feja e pastër dhe panjoll përpara Perëndisë dhe Atit është kjo: të vizitosh jetimët dhe të vejat në pikëllimin e tyre, dhe të ruash veten të pastër nga bota. Duke mohuar veten, ne kultivojmë resurset shpirtërore dhe materiale të domosdoshme për të shërbyer Krishtit tek ata që luftojnë, vuajnë dhe vajtojnë. Lutja, kreshmimi dhe zemërgjerësia ndaj atyre që janë nevojë nuk janë praktika që ndiqen vetëm gjatë periudhës së kreshmëve të mëdha, por ato janë bazë solide e besnikërisë së krishterë. Pa i praktikuar ato, ne nuk do të kemi fuqi të i përgjigjemi ftesës së Zotit për të bërë atë që ai dëshiron për secilin prej nesh. Le të largohemi, të dashur vëllezër dhe motra, sot nga kisha, duke mbajtur ndërmend fjalët që shkruan apostull Pavli tek letra që dërgon Romakëve që ne lexuam këtu në kishë. Perëndia nuk ka anësi, sepse jo ata që dëgjojnë ligjin janë të drejtë para Perëndisë, por ata që e zbatojnë ligjin do të shpëtohen.
Jo vetëm ta dëgjojmë të vërtetën e Perëndisë, por të gjithë ne të jetojmë sipas ligjit të Zotit çdo ditë të jetës sonë. Amin.